Parti që nuk i shkua në takim Ramush Haradinajt kanë vendosur të heshtin dhe të mos flasin shumë për plane që kanë, nëse mandatari i parë nuk arrin të krijoj qeverin. Duke parë që situata politike nuk po çon drejt një zgjidhjeje të shpejt, është angazhuar edhe ambasadori amerikan në Kosovë Greg Delawi. Ai sot takoi kreu në Akrës Begjet Pacollin, ndërsa pas takimit foli fare shkurt. Ambasadori amerikan Greg Delawi gjatë ditës së sotme ishte për vizitë në Seline, Akrës. Aty u takua me kreun e kësaj partije Begjet Pacolli. Ndonë se konsultimet e ditëve të fundit të ambasadorit Delawi po ndodhi në kuadër të përpjekjeve për konsolidimin e institucioneve, me gjitha të, a i po preferon që këto takime t'i zhvilloj larg syve të medjave. Pas takimit të sotëm me Pacollin, ambasadori Delawi ka folur shumë shkurt për mediat, duke thënë se do t'i takoj të gjithë. Ndërsa kreu i Akrës Begjet Pacolli, ndryshe nga dje kur foli para medjave dhe tha se koalicioni LDK Akrë Alternativa është unik, përsa i përket mos mbështetjes së koalicionit PAN për krijimin e qeverisë, sot pas takimit me ambasadorin Delawi, Pacolli nuk është deklaruar fare. Nga ana tjetër, zyrtar të LDK-s nuk kanë folur rreth qëndrimit të kësaj partie, përsa i përket zgjedhjes së kryeparlamentarit dhe zërave nga PDK se kandidati PAN-it për kryeparlamentar do të jetë Kadri Veseli. Megjithse deputeti i Alternativës Ilir Deda përmes medjave ka paralajmëruar se si koalicion do të lëshojnë seancën e kuvendit në momentin kur do të votohet qeveria, nga ana tjetër, zyrtar nga LDK kanë thënë se Ilir Deda nuk e përfaqëson qëndrimin e gjithë koalicionit. Se cila do të jenë veprimet e koalicionit LDK Akrë Alternativa përsa i përket konstituimit të kuvendit, votimit të kandidatit për kryetar të kuvendit dhe votimit të qeverisë, akoma nuk ka një qëndrim përfundimtar nga ky koalicion. Megjithatë, Abdulla Hoti nga LDK përmes rrjetit social Facebook ka publikuar një foto ku shihen zyrtar të LDK-s e ku thuhet se janë në konsultime intensive dhe paralajmërohen qëndrime, siç thuhet, të qarta për t'u qëndruar besnik qytetarëve dhe votuesve. Ndërsa zyrtar televizijës Vetëvendosje tashmë e kanë bërë të qartë se nuk e mbështesin kandidaturën e Veselit për kryetar të kuvendit, por ata nuk kanë dashur të flasin sot rreth qëndrimeve që do të mbaj ky subjekt politik me rastin e zgjedhjes së kryeparlamentarit dhe qeverisë, përkatësisht rreth asaj nëse do të qëndrojnë ose jo në seancë në kohën kur do të votohet për kryeparlamentar dhe qeveri.